يا دليلا لحيرتي وأنيسا لوحدتي ومنيرا لظلمتي عند جالين كربتي. Pra ta Allahu ka thonë, për iblisin e mallkuar, kur Allahu e përzoni për rahmetit vetë, ka thonë iblisim, thumë le ati jenë me hum, min bejni e idihim, o min khalfihim, o an e imanihim, o an shemailihim, o la të gjdu e këthër e hum, shakirin. Kur Allahu e përzoni iblisin e mallkuar, i tha, unë zoti jam, kom i ardhë njerëzve, para, mrapa, djathtas, majtas, dhe shumicën e tyre zot nuk ke për të gjetur rob që të falenderojnë ty. Kur e tha iblisi këto, hala pa pas njerëz vllazni, hala pa lind ademin e vlad fëmijë, ande o zotua se nuk kam lan rrug për ndjek vetëm për të mashtruar bijt ademit dhe nipat e tij deri në kiamet. فهو يحمي بحفظه قوتي من زلتي فأرى النفس في اعتصار أبدا بالفضيلة. لا إله إلا الله. نا پلودhëm për vetë vetën tonë, pëllodhëm për gratë tonë, pëllodhëm për fëmijët tonë, apo për në një mujtë dita nuk pëllodhësha, për të përshkën e saban punë 5, 4, 6, nuk pëllodhësha. Pëllodhësh, për dënja pëllodhësh. Lodhësh një për qefin nanës, e babës, e trupit të, e grus të, e fëmijëve të, ke lodhje, ke qështu mundë do kjo, ke kjo dënja qështu shkon. Dhe me thonë, për të tonë, për mujë më lodhë, më mundua, veç për Allah, nuk jem gjendje me sakrifiku kultë me ba, nuk bëne po. قد حفظتها أعلمتني بغايتي وطريق صحيحة نحو فوزي بجنتي فالأضعت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Gjëmatin të ndëruar, sigurisht falemdërimet të takojnë Allahu Gjeleshanu kryusit absolut gjithka i që ka kanë tokën që e ato që e njohim edhe ato që nuk e njohim. Pra gjithka gjendën në nënkrimin Allahu Gjeleshanu. Salavata dhe selam është këmë për Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, fytyrën e ndritme të kallahu Gjeleshanu dhe dritën e syve të muslimanve. Pra zbatimi sunetit të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam është kujtimi mëj sak që mundemi të bëjmë pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Për mos të zgjatur më shumë, ju falenderoj për ato që keni ardhur këtu, për mundin që keni bërë për ta dëgjuar profesorin e nderuar doktor Shefqet Krasniqin. Ju falenderoj gjithashtu dhe lutim Allahun xhelleshanu juve t'ju shpërblej për mundin dhe çdo gjë që po mundoheni të bëni për ta dëgjuar fjalën e Allahut xhelleshanu. Unë për mos më zgjat dhe mos më tepruam më shumë, e kemi dhe po ja japim fjalën më një herë profesor doktor Shefqet Krasniqi që na ligjëroi diç. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Falendrojmë Allahun e madhruar dhe mbi selavat pejgamberin e bekuar sallallahu alaihi wasallam dhe mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Pastaj të nderuar vëllezër musliman, me që njeri ju duke hecë rrugës për më orë në vendin ku jeni ju këtu, dhe qatë rrugës e shef një tabel të cilin e ka vendosur komuna, ku në të shkruan se kjo rrugë me gjitha të që është asfaltuar dhe në të dyan të saj ka kafene, ka pushimore, ka hije, ka tanat mirat,
Me gjithate kjo rrugë është shumë rrezikshme për të ndjekur. Dhe nuk qënë në të vendin ku je nisë ti, por mbaja rrugës tjetër. Kur që qënë tabelen tjetër, shef se ajo rrugë që për dëf ka me ndjekate, ko ka rrugë e pa asfaltuar. Rrugë për pjeze, tatë pjeze, me grupa, ka pak edhe me kodra, me thera, rrugë e katunit. Por po thot përshkru në tabel me gjithë se kjo rrug është e pa asfaltuar. Me gjithë atje, edhe pse është e vështirë e rand, kjetë qenë në qytetin, në të vendin ku je nisë. Se cili prej neve me vetë me pytë, cilën rrug e ndjek? E ndjek rrugën asfaltuar, ku në dyant ka me pëshu dhe me hare, me pi më knaqë, e të knaqët syni dhe trupi, apo e ndjek rrugën me male dhe kodra e me gur. Natyrisht nefsi njerit uni i tina, kojta e tina thot në që rrugën asfaltuar, sepse nefsi njerit dën rahat, dën qetësi, dën let, dën knatësi, nuk dën më rëndu, por mendja ndërhyn thot nuk bën. Sepse me ndjek atë rrug, me bo veti qefin, ja përsh ata që kanë shkruar tabela të se është rrug e keqe, në fundin e ka të keqe, nuk bën. A nëpse kjo rrug është me kodra, me male, me therë, pa asfaltuar, lodhësh, për në fund pa qënë vend mirë atje, ne që ate. Mendje ndërhynë të njeri. Edhe njeri thëtë, po më jam syk se rrug e pra, nuk ja ka ma, por jam syna se rrug e me kodra. Pra e patëm dy rrugë. Njëra në sytë tonë me e mirë, për fundi i keqë. Tjetra në sytë tonë me e keqë, për fundi i mirë, se për qëtë selamet, për qënë atë vend ku jenë isën te. Qështu të ndëruar vëzër, është edhe rruga gjenetit, edhe rruga gjehnamit. Nëse kuptën këtë shambull, e kuptën rrugën e gjenetit, edhe kuptën rrugën e gjehnamit. Allah i madhruar i kalan dy rrugë këtë dunja. Dhe në të dy rrugët, apo në kryet tyre, kalan njerë, kalan thirësa, jo njerës, nuk o kushtë, thirësa të cilët thrasin, eja masmeje. Në rrugën e cila është asfaltuar, i kalan shejtant, që është rrugët gjehnemit. Të cilët 24 orë, dhe pa ndërpre dhe kur pa u lodhë, thrasin eja në këtë rrugë. Në rrugën tjetër, e cila është me kodre, me thera, me male ka pak, me lodhe, me munde, kalon Allahu pejgamber të vetë, të cilët ata thrasit gjithashtu në rrugën e Allahu. Dhe pas pejgamberve, Allahu i kalon uleman, dietartë, të cilët e trashigojnë misionin e pejgamberve dhe thrasin rrugën e pejgamberve. Këtë rast pra kemi dy rrugë dhe kemi dy par thirësa. Thirësa të cilët thrasin për gjehnem 24 orë. Dhe thirësa të cilët të thrasin dhe të ftojnë për gjenet pa ndërprej 24 orë. Cilën rrugë dhe me ndikë? Rrugë tret nuk kanë këtë dynja. I kemi dy. Njërën, tjetërën, këtë zgëdhe, cilën për ndikë. Asë njënën s'ka mundësi, për dhe dyjat nuk ka mundësi me ndjek. Ska mundësi. Zgjedhë cilën rrugë për ndjek. Rrugët të cilët janë shejtan të mallkuar, nuk lojnë metod për e përdor për mja hjeshuën njerëzve të keqen. Qatë rrugën e keqë. Nefse lypë, bët që katë të kona. Kur vetës më si thuj, zbën, spëdu. Kur, por që katë të lypë, unë e ëtë, nefse ëtë, bënë. Edhe të keqen ja bëjnë të tjeshëm. Edhe të keqen, edhe tiftën, edhe të tharpten, edhe të gjelpten, e trondën ja bëjnë të leht. Sepse e dinë të mallkuar se keqen njerëzën gjehnem. Për atërsyja heshojnë njerëzve alkoholin,
ta kall mushkrin fytin, thëj, shumë I mirë kjo. Ja heshojnë vjedhjen, ja heshojnë haramin, ja heshojnë ren, ja heshojnë qijat. Pra ta Allahu ka thonë, për iblisin e malkuar, kur Allahu e për zani për rahmetit vet, ka thonë iblisim, thumë le ati jennehum, min bejni e idihim, o min khalfihim, o an e imanihim, o an shemailihim, o la të gjdo e këtherahum, shakirin. Kur Allah për zani iblisin e malkuar, I tha, unë zoti jem, kom I ardh njerëzve, para, mrapa, gjathtas, majtas, dhe shumicën e tyro zët nuk ke për të gjetur a rabë që të falenderojnë ty. Kur e tha iblisi këta, halepa pas njerëzve vlazni, halepa linda demin e vlatë femi, ende, o zëtua se nuk kom e lanë rrugë për ndjek, vetëm e vetëm për të mashtruar bita demin dhe një patet I derin kja metë. Nuk kam e lanë rrugë për ndjek, edhe ndjek këtë rrugë. Edhe rrinë që hëshej njërzve rrugën e keqe. Për balëse rrugë e pejgamberve, rrugë Allahut, rrugë e cilë e Wallahi nuk është asfaltuar, me kodra, me thera. Në lidhim e shtu dy rrugë, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem, Huffet il gjennetu bil mekari vë huffet il naru bish shahawati. Rrugë e gjennetit është shtruar, me thera, me gjemba. Me sene që nuk I dënë nefësi, nuk dënë me shku rrugës kodrat e pas rrugën asfalt. Vë huffet il gjennet, vë huffet il naru bish shahawat, dërsa rrugë e gjennemit është shtruar me drandë fila. Thamë kafe në gjas, kafe të majt, asfalt, s'ka kun gropi, qka dush, ha qka dush, për fundi I keq. Kjo rrugë e gjennemit është shtruar me bëjt qka të dush. Rruga e gjenetit është shtruar e gjenetit me lidhje dhe munde, sakrifica. Kështu për pejgamberi alayhi salatu wasalam. Dhe ti me mendjen tonë është ta ka dhënë Allahu, o ti njeri. Dhe të ka dallu Allah për këtyn e krijesave krejt. Mendja jote qysh ndërhyjnë atë rrugën atje me kërkatës, thëtë mos I bërë kësaj, ani pse është asfaltuar në gokë njerin që ta ka qitë këtë shpallje, këtë tabelë, nga jata, se për të mirë tonë kanë qitë, dhe ndërhyjnë mendja, njekë rrugën e keqe si tu, për ajo është e mirë se për qëtë në selamet, për qëtë shpëtim, mendja ndërhyjnë, dhe ndjek rrugën e gjenetit, ani pse pak sa është e randë, në krahazim me rrugën e gjehnemit. është e randë. është e randë. është e randë. Me thonë veti, këta zbën, e këta bën, e këta zbën, e këta bën, tonë jetën, kja zbën, kja bën, kja zbën, kja bën. Tonë jetën dherët vdesë. Me qitë jetën tonde në binarë, të përkufizuar, në korniza, edhe mrena atyre me hecë dhe nuk u zënë me dalë jashtë. Na ka bo Allahu haram me hangon e pijat një mujit Ramazan, tash, a na qëllon kë Ramazan verës, a dimnit, a dita gatë, a dita shkurt, a jem të lat, a tjenë pëshushum, a na ka hangon se fyri, as na ka hangon, kush na pyt njëve për atë punë? Kërkos na pyt, dohet me agjiru me bo veti haram bukën dhe erin akshëm. Do të me bo veti haram. Fund, nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë më që me falë sabahën, dash fjetë e masjacis, dash fjetë në 12 natës, dash 2 natës, prapë më që në 4, apo në 5, apo në 6, me falë sabahën. Nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë. Më jurujtë haramit, kur I shetan shokët e tu, të cilët rasën haram, ti për ikë haramit, nuk është e lehtë. Për fundi është I mirë. Se mendja ndërhyn njeriu thot jo çdo sen që ta bën nefsi të rrafsh ja vlen me një katë. Edhe I smutë atje në spital apo në shtëpinë vet kur është. Ato bana të cilat recetën ja jap mjeku. Ato terapi me I marr tethta janë. Tranda janë, shumë herë do të më mshël sytë me pip, mës me pa. Tranda janë. Por matë mjeku, matë e këtij smutit pacientin ndërhyjnë. Thënë më mirë me pi diçka tetë, me hjek pak për më mjeku dhe më shërua më sa ndaj me qenë shëndosh. Se sa më thonë nuk e marrën, nuk e duki diagnoz sepse qenë ka rënd. E dunjë që është e lehtë. A është me men mjek I smuari me thonë se nuk rriu në spital sepse në spital për ma përkofizën I lirin ju mua. A është me men aje punë. Ka të smut që ja pranën dhe kush këtë dënja me thonë se ti e I smut. Se një jam I smut edhe
بون مس منا سبيتال كل ما ثلاث مية كم منايت مثلاً زدوا ما بركوا في زول يرين تام إنه قدو أبطان ثين دهت منجو سرش برت مير انتاند ما هيك نمودت إني أفدت شوفت هذا برات سير مبان شوفت الجيمتير تروبت ما هيك ما تكلم برمتشيني شندوش ما صندق ما عندي أمدرهن إذا نزان ساتين شكول أبان فاكولتات ولت من بانكات كوريكس تاولينس تاولين كوريك اذا شوكت تينا بريدن لوين شتيتن كناتشن كتينا انو كي كناتشن سيكور ساتا تيرت ما دالي مي لويت مو كناتش كوه پس كا كت سلي كو ما مير اكي تسلي كا كو پركوفزو اليرين وت اپا تا تسليت اي كان تيتن لر سكا پرتا پنجيسا Mendja ndërhyn edhe këtë thëtë e vërtet se nuk e kam qatë leri që e kanë ata unë s'pjepi vetës atë leri por lodhja në banka qëndrimi në banka dhe në korrik dhe mrena në shpe është përkësisht unë s'rridej des vjen funi vitit dhe në fund të marnotën atjet lart dhe tani më jem krenar nuk jem pëshman që këm nejtë unë gjën po që e kryt nalt elhamdullat që nejta unë gjën edhe mësova edhe smuta atje thët nash por rini mu i din spital e përbohen edhe paracjen por ma sandej me qeni barabart ma ta që janë shëndosh me dale me lujte me nga me për nu barabar me ta pra me hjek një ko ja përkëfezu vetës të drejtat apo lirin për me qenë dikur ma vën ma i lumëtor në ko ka budalakia je pun po bile aja është menquri aja është menquri Kështu është edhe jeta muslimanit të vlazen Kështu është edhe jeta muslimanit Të tjertë mësë habitën edhe mësë haran Se të tjertë mendojnë se ne nuk jem tokë të zotit Me men krynjeri me najtë pahangër e papije Në këtë mujë Ramazan Zhegë, vapë, me najtë pahangër e papije Nuk ja rokë truni atina Po truni tina se rokë E truni jo në rokë E rokë bile knaqit, bile jetën matë mirë Mujën matë mirë, kohën matë mirë Mëna vite kalim Ramazan Kur lodhe matë shumë ti Lodhe ma shumët. Pra të arsye pejgamberi alayhi salatu wa salam ka thonë se agjirusi ka dy gëzime. Gëzimin e parë ka niftar. Lona ditën, për kur vjen iftari tash më pëshova, edhe më knaqë shpirti, edhe lodhja ka lej. Kjo vesh për këtë dynja, por për vjerë bajrami, për shkon Ramazani, kemi dallim tash me atat i tjerë që kanë hongër e kanë pijat Ramazanit, tash jenat barabart, barabart jena në sytë tonë. Por asë njëhe nuk jenë barabar të Allah. Sepsa ty nuk kanë me gjënahet, neve në kanë me të sevapit. Dhe krejt jetë a njeri jutë kështu, muslimanit. Shkon kjo jetë kalën, dhe dalim nesër par Allahot azzawajgjel. Dalim par Allahot dhe jemi lodhë. Kemi shkun si bas urdhërit të Allahot, por jetë a ka kaluar. Dhe që dhe aty në që jenë knaqë, se kanë thonë veti kur, ndalën nga kja dhe ndalën nga jo, edhe aty në kanë kaluar ato knaqësi, edhe aty në ka shku jeta pra të arsye me rëni burë të dhe djeqara pa 70 në stëmdekes qëfar dalimi kanë me zvete kjo knaqë si ka thonë veti kur ndal, po qka e ka kojt ka bo pra ka një këtë rrugën e asfaltuar kjo ka një këtë rrugën e kodrave me thera, me gjemba por kanë arën stëmdekes lodhe dhe mundi këti qkreti ka kalu për harami ka met, gjenahi ka met, ndërsa këti tjetërit, lodhët e mundi kanë kaluë, për sevapi ka met e Allah. Ka met sevapi. Qysh me ka njejt? Qysh me ka njejt? Aji cili bjen Allahot në sejtë, mati cili nuk i bjen sejtë. Aji cili thët halalit halal, dhe punën, dhe haramit haram dhe largohet. Qysh me ka njejt? Qysh me ka njejt e Allahu i madhrum nuk bëhët a i pun pas taj të ndëruar vlëze ata të cilët të ndjekin rrugën e shejtanave rrugën asfaltuar dhe mendojnë se na o knaqëm mirë, a ka knaqësit plot në këtë dynja knaqësi absolute kjo është më rëndësi me kuptuj ka njeri cili knaqët mirë absolute në këtë dynja ku ka a gjeni një njeri në këtë dynja Letjet kushtjet, ndash me i pasëri, ndash me i varëfëri, ndash me pëzit më të lartë, ndash me rejti me i madhë dënja. Kusht do qofë këtë dënja? Oshtë i lumëtor, ka lumëtori absolute. A nuk smuhet aj?
a nuk lodhët aj, a nuk mërzitët aj, a nuk plaket aj, a se aprish atina kër kushka. Kushka naj? Ko ik pe ligjeve të Zotit, ka hika pe ligjeve të Allahut. Svundet, për atë arsye, knatësi absolute në këtë dunja nuk ka fund, shtepër. Ja. Ska njeri buk të hamur lodhët. Nuk ka knasi absolute. Dhe me thonë absolute fjala, pa pas diçka negativ në të zbahet. Nuk bahet. Nuk bahet. Knasi absolute, Allah o kalam vetëm në gjenet. Këtë dunia Allah nuk kalam knasi absolute. Për atë arsye, lirit e njeriu që në të përkufizuara, edhe të ata që njekin rrugën e gjehnamit, edhe të ata që njekin rrugën e gjenetit. Ne përkufizojmë edhe ma shumë, por edhe ta nuk pas ka liri absolute. Pas të kush kanë këtë dunia liri absolute? I trenti, i qmendur. Ti mund bën qka dush këtu? Haj, dil bën qka dush qëtet. Dil, dil. Ashtë autobanin, gjatë majt, i thuj, pse moni miran gjatë? Po du miran të majt, i lirë jam mëne. Unë jemi lirë. Të majt, për pikë qepi, dil beri. Hajt. Dil beri, thej ligjin, thej regulat. E shëtani qatë gjanë. Pse s'kan la liri absolute, pse? Se s'ka mundësi. Nuk ka mundësi me pas liri absolute njëri në këtë dënja. Liri absolute ka qmendur i trenti. Pra të rësuj i trenti me kanë me të të hez, nalë, tak me kanë me gru, dhe të bërë me lasë i grunë tane, se ka e mirë, ta lypë grunë tane. A se dja gjuna, a marë. Po pra, ose, nalë, a mi do pare që ki që të tash. Se ka dertaj, dhe a mi do pare se për më vinë. A ka nevoj, s'ka nevoj. A i liri absolute ka. Del shtret me disë asfaltë, me disë rrugë, heni shpetane ullet atë, si me ka shpije vet. Ska ku fjaj? Mëse marë njerëzit, e me lanë dikon një vend, a i del, hina për shpije halkut, i nalqikat e huja në dhe, ja mërë gratë halk, pëse ka liri absolute, trend është taj. A i ska men. Ndërsa të tjerë që kanë men dhe jenë njerëz që ndosh, liri absolute nuk e lenë kërkush me pasë. As kënaqësi absolute, as i liri absolute s'paska. E nëse është ashtu pra, onë nëse është me qenë liria për kufizuar, atër për jetë e si musliman. Atër e nështrohem kryu se temi cilë ma ka për kufizu lirin. Dhe atër për të mirën tem. Allahu ka thonë që në falë në sabahun, po për të mirën tem, Zotë nuk ka nëve për sabahun tem me falë. Allahu ka thonë agjëron një muaj dhe të Ramazan, por për të mirën tem, pëse Allahu në zërë me gjëru, me agjëru në mërajt pahamur e papia. Qëfar nevojë ka Allahu në mërajt pahamur e papia? Allahu ka thonë largoj ju haramit për të mirën tem, ka thonë. Dhe onë jema të ka thonë Allahu Azza wa Jalla. Pra të ndëruar vëllëzër musliman, këtë dynja e kemi vetëm dy rrugë. Tjera nuk ka. Edhe ndryshoj njona me tjetërën shumë. Rruga gjenetit pak sa e randë. Ju e pa përbalushme. Ju e randë se s'më në ban njeri ju. Sepse Allah ka sillë shumë argumente të cilat tregojnë se Allah nuk e ngarkon njeriu sa s'mund e bën. Por megjithatë, në krahasim me rrugën e xhehenamit, është rënd. Rënd. Është rënd. Atje punon me kolegun tënë në zyre, edhe ai përnjën në shkrim merr rëshvet, korrupsion, saq punon ti mat. Nëse ta nuk ta lip edhe ti sigurisht atina, ti thua që kjo pasurue. Këtë duhet të fëkar Allah këtë. Unë dhe të përnume, tanë mujnë me marë sa për nevojët e mija. Nefësi nuk e dëna tohen. Nefësi të në pasuru shpejt. Shpejt në pasuru. Por mendja ndërhyn, dinin ndërhyn, dhe të nuk bën. Sepse nuk ka farz me ka një pasur njeri ju. Pse farz me ka një pasur? A o qëllimi njeri ju të më konë, është pa që të nuk ka i pasur, pa marë së shalala harama, nuk është pa tjetër. Pa që tërë me kanë vetë më rrugë të Allahut, tjera të sende nuk është pa tjetër. Kështu që ne muslimën të jemi atë të cilët e kemi kuptuar realitetin, e kemi kuptuar rrugën e majt dhe rrugën e djatë, rrugën e gjehnetit dhe rrugën e gjehnemit, rrugën e shejtanve dhe rrugën e pejgamberve të Allahut të barek. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, njerë duke qenë me shok të vetë, dhe me ka marë një shtag edhe në tokë, në zalë, e ka zatu një vijë të drejtë. Dhe ka thon ka lezua jetin kuranur wa anna hadha sirati mustaqimen fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabili, kemi në rrugë të drejtë. Dhe ka thon kjo është tariqul mustaqim, rruga
që qenë në gjenet. Në anë gjatë majtë, ka rogica tjera në kryet të zdo rogice, është nga një shejtan që aheshen njerëzë punë të këqia. Aheshen punë të këqia. Edhe ka lezu këtë jetë kuranur që thash, kjo është rruga jenë, për dhëtë Allahu. Ndysh në ju njerës këtë rrugë dhe mëse ndysh në rrugë të tjera. Pra ndysh në rrugën e Allahut, mëse ndysh rrugën e shejtanit. Sepse anë pëse është aje përkosisht e mirë dhe e letë, fundin e ka tithë. Sikur se e rrugë asfaltuar që thamë në fillim, fundin e ka shkatërim, fundin e ka mbytje, fundin e ka katastrofë. Ndërsa këtu luhe dhe këtu mundet që përbën të paguhen të Allahu shumë, sepse me shtu kodra që përndite që pjetë për luhe dhe shkën në gjenet me emrin Allahu të zëvgjë. E jetë a kalen, si në rukët Allahu, si në rukët shqytarë. E lusëm Allahu në zëvgjë, me në më shiru të tanë, e me në drejtu Allahu të zëvgjë, me në shpastru e zemrat tona, e me në bo me kuptu hakin hak dhe me pasuate, me kuptuat shtremtën të shtremt dhe mi largua sajnë e Arabel Alemin. Lusëm Allah në prenu doa tonë, agjerimin tonë, namazin tonë, që bojna kitë mujtë matë, rahmetit. Lusëm Allah në bëpër atyre të cilët enzojnë natën e kadrit, edhe për u bohen kabullë për dijën doa dhe lutit e tyre e Arabel Alemin. Lusëm Allah në zëvë gjelë që të nalëshime që kena bëtë gjatë i mujtë Ramazan, të na i falë Allahu, të na i pletësën Allahu e Arabel Alemin me rahmetin e vetë. E të nëzirë për Ramazanit, pasër për gjënahëve, edhe të mbushën me seba për ja Rabel Alemin, se Zotit, dhe dhe ne Allah të dëshmujmë këtë natë, se vëllahi, mësë me kanë hatri Allahot nuk ishëm agjeru. Për hatri Allahot, që dojmë Allahot, dhe në ka ordru Allahot, Allah për ty agjerujmë dhe lodhemi, dhe prënujmë Zotit si jenat mëngët dhe me kusurë, dhe smujnë me dalë të hakës dhe me kryur dhe ratua në mënyrë të përkryer, ndoshta. Por ti e i madhe zoti jo në ki rahmetin e madhe. Allah në falë të gjithë dhe ja Rabel Alemin. E në bashkoftë Allah në gjenetit e ti, shtrajta të qmushme, zoti shpëvlirtë, nuk e zgati ma shumë natyresh, sepse edhe bu pak ban, edhe ti lojmë pak hapsir pyqeve. Falem dirit për sabër, o selamu alaikum, rahmetullah. Allah ju shpëvlirtë, sigurisht pësër. Pyqeja radhës, unë do të ndërlidja bashmu me temën, është njeri ju, por apo s'ka mundësi me zgjatë me zderupë. Ja paska do një pjesë liris Allahu Gjeleshanuhu. Mirë po gjatë krimit, kër i ka kriju e njeri unë, a zeti Ademin e Lisa. Tash, a i ka dhonë mundësi edhe krijesave tjera për këtë liria, ja ka dhonë edhe krijesave tjera, se na simbas edhim krijes me laqeve, gjinve, shejtanve, se na edhim që me laqet edhe krijesat tjera punen simbas të instikti që ja u ka caktuar Allahu Gjeleshanu. Mirë po këtë mundësia ja u ka dhonë momentin e krimit njeri. Që me zgjedh. Njeri është lirë me zgjedh, njeri është të lirë me zgjedhë, të drejtën dhe të shtremtën. Allah nuk e imponon njeriut. Me imponu Allahu njeriut, atërë Allah i ka bëzë zëllëm. Allahu, wa ma rabbo ki bi dhallami lil abid. Allahu nuk i bëzë zëllëm rabbet vetë. Allahu i lënë rabbet vetë të lirë. Va ka sëqarua rrugën e drejtë dhe rrugën e shtremtë. Dhe ka pajisu njerëz me men, të cilat e kuptojnë se ki rrugë kuka e mirë, ke koka e keqe. Plus asajna, Allah e ka shoqruar mendje njeriut me shpallje, me pejgamber, të cilët e informojnë mendjen, e shoqrojnë mendjen, i andihmojnë mendjes me kuptu edhe atë që ka është jashtë muri, që se kupton mendje, si puna jetës vërrezave, si puna me laqeve, puna ditës kiametit e të tjera, mendje njeriut nuk e kupton parë shpallje e Zotit. Pra të asyë Allah ka dërgu shpallje, edhe i kalon njerëzit i lirë ta zgjidhin rrugën e drejtë dhe rrugën e shtremt. Dhe si mbas asaj që zgjidhin njerëzit, edhe llogariten te Allahu Azza wa Jall. Ata që punojnë punë të mirë, me iman, kanë xhenetin. Ata të cilët bëjnë kufër dhe punë këqija, kanë xhenemin. Dhe si mbas ameleve të veta, Allahu njerëzit i ndëshkon. E ty të nuk të intereson dhe nuk e din që ka caktuar Allahu për ty, para se me kriju Ademi dhe njerëzit krejt 50,000 vite, shka në hadith pejgamberit alayhi salatu wa salam, para se me kriju tokën dhe qiellin, ti nuk të intereson ajo punë, se ajo është e msheft, është në zelt Allahut. Ty të intereson se ti je i lirë, me desh këtë gotë të merë, me desh të lëshan. Kusht të imponaj? Ti je i lirë me zgjedh hakun, me desh djenë gjami, me desh konë kishë. Ke desh, e ke lip dherën gjamis dhe ke gjithë, po është të tjerë ka plët të cilët e lipin dyrt e kafeneve dhe diskotekave dhe ata i gjojnë.
as ata nuk e shtyri, kërkosh nuk e ja imponoj, përpos shejtoni u ahjeshe shejtoni, dalim që ata që thamë fillim, edhe as ti nuk shtyri kërkosh, përpos që mendja jote ndërhyjnë dhe tha, o ti njeri, shka ma mirë në shtëpit Allahut, anë pësa ti lodhër, atë ndoshtë edhe hjeka pak, për bën sabër, se është mirë shumë, për sytë njeriut ma mirë me shkun kafe, për nefse njeriut ma mirë me shkun kafe ati, Po për mendjen e njeriut dhe imanet tine ma mire marrë këtu, njëri është i lirë. Ndërsa kriesa tjera, Allah vazhë o gjelë, gjendë ndallojnë prej melacheve. Melacit jenë ato të cilat nuk mujnë me bokeq. Laja sunë Allah ma emerahum, ve falune ma ju merun. Nuk e thejnë urdhërin e Allahut dhe veprojnë me atë që ka ardhuru Allahu. Ndërsa shejtanet janë të lirë, shejtanet. Shejtanet dhe njerëz janë të lirë, mujnë me bokeq edhe mirë të mallkuar. Po nuk, edhe ta janë të lirë, sikur se njerëzit, por ata zgjedhin rrugën e keqe, sikur se të keni njerëzit çfarë, që zgjedhin rrugën e keqe. E zgjedhin, dhe dynja e më qëpo me bindë, nuk mund me bindë se ata e kanë keqë, ata e në bindë se e kanë mirë, dhe vazhdojnë rrugën e kufrit, e cila faktë të kishë pasën në fund me gjehenem Allahun në rrugë. Pyetja radhës thotë kështu, a ban me udhën xhamia me qira? Me siguri ka për qëllim lokalet e xhamisë, nëse janë për rreth. Se xhamia si objekt. Pse s'bën me udhën me qira? Për çfarë s'bën me udhën me qira? Vetëm se me udhën me qira në vend e halal, jo me udhën me qira me shit alkool aty. Sigurisht. Po me udhën me qira me sahne të cilat përdoren halal. Tana xhamiat janë majtë me vakufe, janë majtë me shitore xhamiat e muslimanëve. Po feja gati 100 vjet. Tani në Balkan krejtë të majtë me vakufe, e të cilat janë dhënë me qira, që është të majtë feja, pëse kështë të ka finansu fejnë. Edhe së dhe kësaj ditë, ende pjesa dërmuse, e të hyrave, të ardhrave, janë pej vakufeve të cilat janë shuhe me qira, e ta shëtat të cilat i në bikqyrin ato lokale, ato të me qenë kujdes shumë, nuk u zonë me nënshkru mja dhënë me qira ati cilë e përdojrë për haram të dmitu të Allahot. Sepse vakuf e kalon e për hirë të Allah të fi se bilillah e fi se bilillah ma përdur mua të për haram nuk bon bashkë të sene dërsa kërë halal halal të fërë të keqe ka s'ka që të keqe ajo po pyetja radhët thotë kështu selamu alaikum kemi një prej një djetari nuk e cekush që një njeri që nuk falë në mas nuk duhet me agjeru a është mendimi nuk duhet me agjeru ja ja nuk duhet me agjeru nuk do të më agjeru, nuk thot kërkosh ashtu, nuk do të më agjeru, po thuj, nuk i kryn pun agjerimin, se nuk do të më agjeru, ja, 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 ashtu zbëmë tha, nuk do të më agjeru, por, a i kryn pun agjerimi ati personi, cili nuk falë namaz, Allahu alem, Zotë e din mësë mirë, por namazë është tyllë e fesë, është bazë e fesë, është temeli dinit, është dërek i dinit, është paran agjerimit, pa namaz nuk dhjën e laj për që shkon të agjerimi por me gjithate zote më se dhash me thot dikujnë atës falështë të mësë agjera nuk bërë me thonë është të musliman nashta nuk dënohet për agjerim nuk dënohet për namaz atje bilemës dënohet për agjerim sa pakë më dënohet për agjerim njeri jo pastaj a i cili agjeron a i cili agjeron a i dofin a i cili agjeron në e të radhi bile nashta vjene falë në herë plët njërës të onë, sa dush populli jonë, tanë vitin se falë, në Ramazani kanë falë, të ravit, sa bojnë se ka falë, baki, as dreken, as i qëndin, as akshamit, është ka falë të ravit, po me të ravit ka falë në dhe jatsin, është njëtë e cilë e falë, një jatsi dhe e cilës falë heq, a gjëri me bo se bep, a gjëri me bo se bep, edhe erë dhe aj, dhe falë edhe jatsin, edhe kërë falë jatsin 30 dit, ndo është të hinatina në qef, e hjeshohet, një ndavet, një ndërs, i shëvlazin të falë, pas kohë namaz, bëhet sebe pas gjërimi, dhe gradualisht e njës më falë, ja njës më falë, nuk bë njëri me largu, a eshtë të mytë, a eshtë të fundos, dhe ti pja që mjë dhe dorën, pja përkohën për shqyt krejt, nuk bëna është të muslimonit, sepse e për të nëdu Allahon, po që i shkrejt të s'falët, të kësërat li, e gjëra Ramazanin, e për dorën, pra më në me afruë, me afruë për në të ravi, për në namaz, me thonë gjimon me falë, Dhe thonë që qka hje ke që falë e jatsinë të ravi. Po ti se falë të ravi, 30 dit, se falë të ravi, 45-60 minuta, pas të mërë që ka që pas kondit e namaz. Po gjësore kë namaz, gjësore kë nuk mërë namazi ma shumë.
5 kohë namaz, nga 5 minuta bëjnë 25 minuta. Asë një minut nuk ta mërë namazin ma shumë se 25 minuta. Po flasë është farzët, vëne. Asë një minut e farzët, për më shtu për zjarëmë në gjëhenamit. Që njëtët, për të nane, më si falë, je lodhë, lej një herë. Deri sa të fërcot i mani. 5 minuta një farzë. E që nuk bën 5 minuta, më bëmë me qenë me abdest. Me qenë me abdest, 2 minuta e falë një drejkë. 2 minuta e falë një qëndi, 2 minuta në shumë, po më pjallohë 5 në sekundë me morë abdest. Nësë të 5 minuta. 5 ku namaz. Një tjë dhe atët në darë, 5, dhe jeri kërë bëshme pjetë njënësi 5 minuta. Sa muslimani qëtë me falë sabahën. Sa punëtori qëtë me falë sabahën. Sa punëtori qëtë muslimën me shkunë sabahën punë, dhe ishta me thamë. Dhe i lanë sytë. E i kërë flaktë. Këtë që i farzët abdesin men vetëm kam pro të më vaj jetë për dhe mes kje veç kam me të më pajla fali për dyre qate bre edhe që atë këtë sabahot më shkon pun fali për dyre qate mësliman dy reqate që për dy reqate që dy reqate fali dy reqate ka një minut dy minuta bre dhe të zetë ujtë për një kafe ti fali dy reqate bile ma shpeti fali dy reqate bre fali për hatër të Allah nuk ka thonë Allah fali 13 reqate dy reqate o mësliman. Pra je për gutë, sabah e më shku në punë, anëve që dyre qatë. Qëka të merë kohë dyre qatë në masë? Së merë kohë që kohë, nuk diskutohet e punë. Ti a, përmerë se merë abdes. Ti përse përmerë abdes, kohë kanë me të pajla. Pra, nëjse, mëse gjastëm shumë, se ka pyjtë e tjera, mëse largëni njerëzit. Sa krymë punë, së krymë punë, njerëzit e dini, nuk i dim. Por njerëzit, Më shtyj nuja, e të myta. Ajo që ta gjerim e ka, me që të amel në pas, me që me dalë Allahot, me diçka në mujt, me dalë, vetë që ta gjerim. Ta shërë, këtë këtë mja hupti atina me lana pa gjerua. Me që ka me din të Allahot, me qëfar vepre? Me kërfar vepre, mëslimen. Për të rësye, le ta gjerim lawe, ka pak në të ravije, në ashtë të dënë Allah, gradualisht, i heshuat hajri, e drejten Allahu. A në realitet, me në dashmi Allah, diagnozin e namazit, katastrofa shatë zoti, ketë shumë pa namazit. Këtë shumë sa dush, këtë po pas për dojna që thash me myta të krejt veç. Po. Pytja radhës, vje kështu thot, a mund të falim namazin e jacins, sigurisht të sabajt, pa ardhur koha e jacins? Ja. Sa njështë për punëtorët? Ja. Allah ka thonë, inë salat e kanët, alel mu'minin e kitabën me kuta, namazin për muslimen të është një kohë të caktuar. Kohë të caktuar namazës, kohë të caktuar namazin para kohës së në falë, asë mas kohës së në falë, jacija ka koprej kur hëndi rritin kohës sabahot. Jacija është ajo. Dej kur t'in kohës sabahot. Ta në adhës për i kohë me falë jacina. Dej sabahot. Allahu kalan hapsir për kohë. Filimi, mbarimi kohës. Hena gimi i vërtet i dytë, dhe e linë dhe djelit. Është një orë, është dy orë, ka vakoma të ka lëftë. Të mërana 2 orëve, së një gjënë 2 minuta, 2 orë është. Herë 2 orë, herë 3 orë, herë 1 orë, me gjithë 2 minuta sabah. Nuk ka kush në falë fillim të kohës, mërana kohës. A mundet mu bashkue namazet nëse shka ku i punë shemëll, tash punë të orë shkojnë në ora 6, a faktikisht në ora 6 namazet, në nuk më bashkohet pa arsyje. Namazet bashkohet nëse ka arsyje, është njëri oltar, është i smut, edhe të i smut shumë. Po, për ndryshë namazin nuk bashkohet. Faleminderit. Pyetja radhës thot, nuk kemi lexuar asnjëherë, as nuk kemi ndëgjuar asnjëherë se namazi për pikë çift nuk bashk. Ja, kërkosh dia s'ka thonë ashtu. Ja. Teorista të sëmte pa ka hatë vjetër, nuk e gjen kërkon. Kërkon nuk e gjen. Ja. Po. Pyetja radhës thot kështu, na tash shkruajmë një hadith pejgamberit alayhis salam thot, Mos t'ju haj bukën askush pos besimtarit dhe mos u shëshnoni me tjetër kënd pos me të mirë. Komend për këtë ditë. Po, pejgamberi ka la e kul ta'ama ka illa taqi wala tusahib illa salihah. Mos e shëshra vetëm njërin e mirë dhe mos të han bukën vetëm ai që tutet Allahut. Ka për qëllim ki kujdes kanë pesgjedh për shok. Ki kujdes o vëlla kanë pesgjedh për shok sepse shkon pejgamberi hadith tjetër, njeriu është në fenë e shokut vet. El mërë u, ala dini khalili, fel jëndhur ahadukum, ila meni khalil, njëri është në fejnë shokut vetë. E le takqyrë, kanë për bërë shok. Shumë është më rëndësi, shëshmija në islam. Ka peshtë madhe, kanë e kjaran. Qërsenë me kanë përnan, por kanë e kjaran, shok dhe shamir, ka peshtë madhe në islam. E hadithi për dëme të rëgu se ke kujdes në ndë, edhe për ushë qëmë tanën të shpia, mundohë,
me arshpit tënde, njerëzit që tutën Allahut, dhe vetëshëm. Sepse nuk është me ta hangër bukën e njeri cilë është haram, si me ta hangër bukën njeri cilë është takua i dhe vetëshmi tutët Zotit. Nuk ka njëjtë, ka dalim. Në shumë sende ka dalim. Mëndohë, bukën tëndë me ta hangër, a njeri i cili tutët Allahut. I dhe vetëshëm. Po, shpitujmë se. Po. Pyetja radhës do të kështu në nushtri, është qëllimi për këta që i kanë pasaporta dhe kjo shërbim në shtara këtu në thotë qysh me abo halli që nushtri së mundu me falë nama sepse on këtë disiplinën e ushtarake. Sa ndalën një gjithinu me falë të nushtria? Nuk e besaj. Nuk e di që ndalën një po... Nuk e besaj. Jo? Jo, vla, ja. Ligjë evropian e cili ndalën për namaz nuk ka. As nushtri, as policis nuk ka. Ja. Se nuk e kam di. Ja. Ja, e punë, me namush menën me full mëne, me namush menën së mëne. As në shtëri, as polici, me të Evropës, krejt, dejnë, së adan, së nuk adan, të tërsen është ajo, së avret, syni, së avret, me të ndalju të juje, ja, së mundet. Ja, së mundet, e punë, a punë ka qenë punë komunizmi, e ka hangër, e avullu ajo, shkaj. Po, amen. Edhe unë e kam një pyrë. Ani, sabë, fënë të re, dale, se më pasë të kërkën nga, sabë, që të. Pika radhës, Ramazanin s'ka mujtë ma agjeru sepse kam punua, tash. Po, valla, nësë kam punua, s'njëna këna nëjtë bëdi hava, krejtë. Duhet ma agjeru mas Ramazanin. Po, ty i bëna këna nëjtë, asin s'kem punua. Po, nësë punuaj, muslimat nuk punëshin, ja, muslimat Ramazan, kosh nuk punë, këtë flajnë. Po, mërët që shë, dhe shë ti ke punua e lodhë, e ke hangon, ati e s'kem punua asnjë. Kon shkët dynja s'kish punu, as babalarët ato s'kishin punu, as katra djusha ato s'kishin punu, ata kam pështu gjako i gëzun. Aty një ka ratë fekt, ata kan korre, kan fshin lame, dini mirë që janë lame aty në herë, ata po pra, a i korare eftare, a hup nuk ka dit i ngrahti, as mungi huj, as nuk ka dit, a hup njeri, pes lëftet, ata s'kan punu, a dal në 4 sabah me korre, ton ditën, jo nuk kan lëvë dhe ata s'pa, po është t'ki punu, Allah. Ja, po është të ke punu, Allah nuk ka di që punu e nëna. Agjërimi vllaznie është me matë mëslimane, sa burë, sa ka sabër. Sa është i fort me sakrifiku për Allahum. Nuk ka qëllim se Allah ka nevoj dhe ka dobi me netë në pahangër e papi. Por me matë mëslimane. Sa mundet mëslimane për hirtë Allahot me bojë diqka që 11 muj nuk e banë. 11 muj ka thonë Allah, ha, pjo, rubia, me shpesa të pra, edhe më zbëma sërraf me që pështë, knatë që pëjtë mirav. Po një mujtë ditë, me së përvue, sa e në gjende për hirtë Allah, me lanë atë është të dë shpirti, që të lypë shpirti bukën e ujtë. Sa ma shumë lodhë, të lypë ma shumë. Sa e në gjende me lanë për Allahun, pra i në sëpërvu, në testi, i sëpërvu në për Allahun. Të nëse nuk e në gjende për Allahun, me bëtë që të vënë, e lypë qëtohen, më lodhë për Allah, më lodhë fizikisht. Që namaz e natën e lypë më lodhë pa gjumë. Për atë arsye pejgamberi ka thonë, Koran e vjen ditë kiametit, edhe thë to zëtë, bërë shëfa, to zëtë, unë e këmë lodhë pa gjumë. Pa gjumë e këmë lodhë, natë e ka thonë namaz. Më bëmë u shëfa tja arabi. A gjërimi që ka thëtë, edhe e vjen ditë kiametit, to zëtë, unë e këmë lodhë pa hungër papi. A gjërimi të spërëvanë në bukë nuj. Koranit lodhë në gjumë atje, lodhë gjumit. Kë lodhë fizike, pa hangër papi. Të dëtë ditë kja me të thënë Allah, ne kemi lua dhe robin tënë. Ne kemi lua. Unë e kam marë, hë pra ma zanjarë, unë e lash pa hangër papi jetë. Pra ma mundëse mu të bëjatina shëfatu Allah. E me futë Allah në gjennet. Së provo muslimat. Dësë me lua për Allah. La ilaha illallah. Na po lodhëm për vetë vetën tonë. Po lodhëm për gratë tonë. Po lodhëm për fëmi tonë. Apo për në një mujtë dita nuk po lodhësha? Për të përshkën e saban punë 5, 4, 6. A nuk po lodhësha? Po lodhësh. Për dënja po lodhësh. Lodhësh me apo qefin nanës, e babës, e trupit tanë, e grusë tanë, e fëmijëve tuë. Ke lodhje. Ke qështu mund do kje. Ke kje dënja qështu shkon. Dhe me thonë, për të tonë, për mu i më lodhë, mu mundue. Veç për Allah nuk jem gjendje me sakrifiku kush me bo. Nuk bane po. A në realitet ti ma shumë ti ki hak ndaj Allahut. Ki hak ndaj Allahut. E Allah nuk ka thonë ti lodhësh për mu dhe tjetë lej. Ska tha Allah, Allah ka në anë lodhësh ti për blatu, për shëndetë dhe të paguj shumë. Pra të arsyje ti kërë shënë fmitë të tu dhe për nën, ti e fisi bile në rukët Allahut. Se e lodhë për e vlad,
i lodhë për familje, i lodhë për prind tu, i lodhë për me hungër rësk halal, mës me hungër haram, i lodhë me shërbi vatanit, të pagun zotit, ta nëmërën pisi bilan këtë në rrug, por jo krejtu me lodhë, e për Allah mës me lodhë këtë. Nuk ban ashtu. Në thash me heret, me endje njeri ju të ndërhyn të sende. Edhe kupton rrugën e Allahut dhe rrugën e shejtanit. Rruga e Allahut është pak e lodhshme, mundshme, por paguhet e Allahut. Po. Në kënaf shumë pyetjen këtë adres, po di ashtë me vend me bon, thot...